ju faleminderit që keni ardhur. Këtë vit të ri po e nisim ndryshe, me shpresën që këtë tempull paqe ta shtrojmë vërtet në një tempull botëror, siç e ka dhe emri dhe predispozitat. Ndihem krenar për faktin se sot misioni diplomatik paqe dhe zhvillim ka një histori të madhe shpirtërore botërore, është pjesë sa Shqipërisë, e Ballkanit, e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe shumë vendeve të tjera të botë që aspirojnë për paqe. Vërtet është në një vend të vogël si Shqipëria, por që është vend që e do shumë paqen. Kemi një ambient të vogël dhe të varfër, por ama me gjithë këtë ajk të inteligjencës shqiptare që përfaqëson të gjitha komunitetet e kombit shqiptar, sot vërtet që ndihemi një mision më i pasur, më i fuqishëm për çdo sfidë botërore, një mision që i ka hije Shtetet Bashkuara të Amerikës, Kombet Bashkuara, NATO-s dhe gjithë strukturave të tjera partnere ku ne jemi të akredituar dhe bashkëpunojmë me ta. Jam krenar sot që kam personalitete që vinë nga komunitetet ndryshme. Dhe doja para jush të prezantoja një mik të veçantë, kësa herë ndryshe nga herët e tjera, nuk do të filloj me politikanë, por dua të filloj me një personalitet që vjen nga fusha e biznesit publik, Pjetër Nikolli. Pjetër, më dilë të më pra. Biznesmen publik si Pjetër Nikolli, që gjithçka e ndërtojnë në shërbim të komunitetit të tyre, janë nder edhe për komunitetin e tyre, por edhe për një mision si që është diplomatik Mission Peace and Prosperity. Është një nga donatorët tanë për bustin e Hillary Clintonit, një personalitet i madh që ka ndihmuar ndër vite Shqipërinë bashkë me Bill Clintonin, bust të cilin ne e kemi vendosur në Sarandë. Kopjen tjetër e kemi të gatshme për ta vendosur diku tjetër, këtu në zyrën tonë. Pjetër Nikolli, për gjithë këtë punë të bukur që ka bërë me misionin tonë, është nderuar nga presidenti Barack Obama, ka titull të tjerë nga partnerët tanë ndërkombëtar, është një personalitet që nderon jo vetëm mirëditën nga vjen, sepse në hyrje të mirëditës ka një resort shumë të bukur, megjithëse turizmi akoma nuk është rritur në Shqipëri, por shpresojmë që me personalitete të biznesit si Pjetri të rritet edhe turizmi shqiptar. Pra, është, si thua, model në mirëdit, por model me punën e vetë edhe në Shqipëri, me kompaninë e vetë që punon kudo në Shqipëri dhe në Ballkan. Bravo, bravo. Kam derin të përshëndes generalin Ded Prenga, një personalitet që nuk ishtë ndarë për vite e misionit tonë, sot këshiltari i Presidentit Republikës, një personalitet që vërtet i bën hije punës vetë, dhe mund ta krahasosh me cilin do general të NATO-s apo të Shtetet Bashkuara të Amerikës apo në vende tjera, dhe them që mund të jetë edhe më profesionist se sa ata profesionist. Të nderuar, kam një personalitet veçantë që ka më shumë se 30 vjet që më njeh dhe më ndjek, deputeti Koçi Tahiri. Misionar paqe e të tjerë e të tjerë. Kam një personalitet të rrallë si Makbule Çeço, modeli i gruas shqiptare, një model politikani i shkëlqyer që për vite me radhë ka drejtuar, me gjithë e krau të majtë, unë kujtoj asë gjithmonë me punë në bëndë se ishte edhe së djathës. Kemi personalitetet tjera si zonja Zenepe Luka, një modeli gazetarisë shqiptare, një personaliteti rrallë që me thënë drejtën ne krenohemi me të, edhe me modelin e gazetarisë luftarake që ajo ofron, megjithëse është shpirt i saj vetëm me pllumba paqe. Në krah të saj, drejtori që ka drejtuar për vite me radhë policinë e shtetit, modeli i oficerit policisë në komunitet,
modeli rallë, Velim Iftari. Nga Kosova, Generali Paqes Aslan Mazreku. I veçanti për ne që vjen nga një komunitet që dominon në Ballkan me punën e vet, doktor Kristo Gogji, përfaqësuesi i komunitetit Vllah. Është njëkohësisht edhe nën kryetari i Komitetit Shtetëror të Minoriteteve. Në krah kam një djalë të rrallë, të përsosur, që drejtojnë prej vitesh imazhin e mediave shqiptare, imazhet e media, dhe që i ka bërë një publicitet të shkëlqyer Shqipërisë, jo vetëm në televizion, por edhe me punën e vet me bashkëpunëtorët që ka zgjedhur në Ballkan, e më gjerë Astrid Memija, që shumë shpejt do të jetë pjesë e strukturave tona. Po kemi një personalitet vogël që nuk e di ku më zhduhet, në deri i kombit. Baruk Kalleshi. Ali Kurkra. Është i vogël, por është pasuri e madhe. E kemi në mision, janë e vetmja familje, Faruku, e zonja e tij, Liliana Kalleshi, edhe e bija e tij, një nga dietologët, Anila Kalleshi, dietologët model të Shqipërisë, që i kemi pjesë të misionit. Nuk datë asë një rjas tjetër, në ndjekin pothuajse në të gjitha veprimtarit. Është një model i sportit shqiptar, me njëse i vogël, po, superfuqi e madhe. Apo jo, Faruk? Roseta Zavalani, model në çdo fush, por unë do thosha modeli i shoqërisë civile shqiptare. I liderit të shoqërisë civile shqiptare. Minella Kureta, art i gjallë. Doktor Minella Kureta, drejtues ose lider, ta themi, i qendrës shqiptare të artëve. I lashtë sa emri ti. I lashtë sa emri ti, vërtet. Pra një model nga më të rrallë. Kaloj më tutje. Kam një sheh të veçantë që vjen me mustaqe të mëdha, si ata, si Bajram Curja, si personalitetet Dën Gjurluli, modeli i në Kukës, i njeriut që di të bashkëpunoj besimin me komunitetin e vetë dhe më gjerë. Sheh Vesel Shehu. Personaliteti rallë. Në kratë ti avokati, avokat Mullaraj, mund të shifri shpesh e më shpesh në televizion, një personaliteti rallë që nuk di qatë them për të më shumë. Kam dy profesorë, njëri më rritë të kratë, jetëri më shehur andaj tutje, Zau Golemi, njeriu që ka punuar për figurat e dëshmorëve një jetë të tërë, profesor Hekuran Rapaj, diplomacia ushtarake, personaliteti rrallë. Ndue Dodaj, një personalitet që ka punuar për mirë ditën dhe me veçanta ka vendos bustin e të madhit doktor profesor Anton Çetar mirë ditë. I fsheur aty më ata midis shumë personaliteteve që nga Idris Balani, doktor Idris Balani, skulptori që ka bërë gjithë bustet tona. Idris Balani, dil këtu në krye pak. Heroin të Kosovës. Gjithë heroin të Kosovës. Nergjoli. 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 Robert? Nergjoli. Albert Gjoli. Po kemi edhe plot të ashtë, fillojmë nga ana e kryuësve. Kemi plot shkrimtar. Po para se të përmenda ata shkrimtarit, kam lënë një personalitet që kam shikësik shumë më për zemër, që rritë gjithmonë si një hije, po ka filluar të bëhet një nga mbështetësit më të mirë të misionit. Alberto Lekaj, ambasador në deri në Kosovë. Kemi familjen e Perikliut, vetë Perikli Shuli dhe zonja ati, personalitetet dëruara, si jemë s'ka, po më tutje, shof një dietolog tjetër ati, të shkëlqyer një Irfan Gjeçi, që bën çudira me duart e veta, Fatmir Senaj, drejtori i agjencisë Stop Krimit. Si që takon. Rri si që takon, vigilent kështu. Po kam edhe dy personalitete që kanë punuar veçanërisht vinë nga fusha e njerëzve të forcave tona të armatosura, dy personalitete që të dy kanë punuar shumë me figurën e Adem Jasharit dhe kanë stërvitur. Nazmi Çela dhe personaliteti tjetër, krahë të ti,
Lila. Tash i hym te fusha e shkriptarve, kam një mikun tim të veçantë këtu, që është personalitet i rrallë. Legjenda e gjallë e Çamrisë quhem ne, është i vetmi mik i Bilal Xhaferit, që sot është gjallë shkriptarit më atë, na mik bane. Mos e rrit shumë. Namiku ka botuar shumë vëllime me poezi, por e veçanta kanë qenë të dy të internuar bashkë me Bilal Xhaferin. Dhe me gjitha të nuk kam lefe në shpirtin e vetë. Kanë qenë familiarisht me fis të persekutuar edhe në Çamëri edhe këtu. Me gjitha të shpirti ti është kështu si që shifni, njeri si plumi bardhë. Kalojmë të një shkrimtari veçant që është jo të shkrimtari rallë, por edhe publicist edhe redaktor, Albert Xholi. Ka një portal shumë të veçant që i grumullon të gjithë poetët, të gjithë shkrimtarët, të gjithë kryusit, dhe me veçanta që unë nderoj, ka bërë një shkrim të veçantë për misionin, duke marrë në qendër misionarin e paqes, deputetin Koçi Tahiri. Je nderuar Albert Xholi, profesor Kristaq Viso, një personalitet i rekordeve Guinness, Gjergji Kanani nga Tepelena, nga një familje shkëlqyre Tepelenës, Kristaq Janushi me aparatin për balu, një personalitet që me kamerë dhe me aparatin e vetë bërë qëtë. Elona Zefi, ati poshtu, a giganti Aleksandr Zefi, që kemi si bodyguard të zyrës, ati nga fundi një që ajim dritan Midorizi që ka vite që e ndjek misionin, Erta dhe Renisa, aty, mbesat e drejtoreshës së përgjishme të misionit ton, Dylbere Dika. Dhe për që di, edhe quri im që rria aty, Endri Hysa, për këthyjes me gjyse i vogël, që në mosh të vogël, 18 vjeç e këndej, sot 27, ka ndje për misionin tonë dhe për këthen, për gjdo personalitet që vjen, ka provuar të përkthej edhe para kamerëve, unë ku duke kujtuar me që s'kishin përkthyer si zyrtar, ka përkthyer jashtë zakonisht mirë, po gjithmonë rrinë hije, sa si a lë baba, i bën hije baba. Edhe unë. Iva Asbiu, një vajzë e gjatë që generali e quajti atlete, atletja e misionit tonë, Dylber Neziri, nderuar nga misioni ju me Mahatma Gandhi në Mosgaboja, po, dalin urdi misionarit paqes me Mahatma Gandhi. Një personalitet i rrallë në fushën e artit, skulptor i shkëlqyer, po është edhe shefi i funderisë që derdh veprat e artit. Tash, ka marrë përsipër na ka realizuar si bocet në mënyrë të shkëlqyer shtatorin e presidentit Eisenhower, njeriu që ka themeluar të zyrë, por që akoma jemi duke punuar me të. Ndërkohë na ka punuar Pasore Livin e generalit Eisenhower, ati Pasore Livin e presidentit Eisenhower, nga generali u bë president. E plot, e plot. Edhe ka Domnika Kastriotin që kemi vënë në Vlorë. Po, shiko sa bukur. Po, edhe Pasore Livin e Nelson Mandelës, e tjera, tjera. Dhe, me thënë drejtër, na ka ndihmuar dhe qëndron pranë zyrës me ato mundësira që ka, por është një personalitet që është nga më të rrallët, jo vetëm në fushën e artit, por edhe në fushën e marrëdhënieve në komunitet. Personaliteti është kryqëzues. Faleminderit. Një dua të tipi për mikun ton. Faleminderit. Tash më që e patën në merak këta të Ministrisë së Mbrojtjes. Është edhe një vajzë, Monika Myrton, mos gaboj, ka plot detyrat në Ministrinë e Mbrojtjes, është një nga përkthyeset zyrtare, po është edhe specialiste testimi në Ministrinë e Mbrojtjes, po pedagoge e gjuhës angleze, po edhe plot punë dhe gjuhën e saj në përkthime tjera tjera, një ndër vajzat më të respektuara në Ministrinë e Mbrojtjes për punën që bënë, por që tashmë edhe këshilltare deri e misionit tonë, sot do t'i dorëzojmë thjesht pa ndonjë një ceremonial të madh, se ditë tjetër do t'i bëjmë ceremonialin ashtu si duhet, siç e bëjmë zakon ne me ato veshje tradicionale të tjera të tjera. Pra është dhe kjo një personalitet që i shtohet misionit. Pak a shumë bëra një prezantim të gjithë njerëzve që janë këtu dhe them që gjeografia dhe këtyre personaliteteve si nga
pozita gjeografike e Shqipërisë, por edhe nga pozicionet që zënë në komunitetet e tyre, them që misioni jonë është një mision që krahasohet denjësisht me misionin diplomatik amerikan, me Akademinë Botërore të Paqes, me trupën diplomatike botërore dhe me çdo strukturë tjetër të paqes të cilët ne i kemi partner. Unë sot kam autoritetin edhe të tyre të flasë në emër të tyre, mbaj një nga medaljet e presidentëve amerikan, sot kam këtë të presidenti Barack Obama, por jam nderuar po me një medalje analoge edhe nga presidenti Donald Trump. Kam përfaqësimin në Kombet e Bashkuara, po edhe përfaqësimin nga trupa diplomatike botërore, Maltë, Vatikan, sidomos, që kam më shumë se 3000 diplomatë dhe është, si të thuash, një nga strukturat që mbështet misionin tonë më shumë se kushdo në botë. E veçanta sot, ne në Ballkan kemi më shumë se 15 vjetë që veprojmë, por në Shqipëri mbushim 10 vjetë aktivitet. Këto 10 vjetë aktivitet, mendoj që kemi bërë aq punë sa që të thosha që na kanë zili. Dhe ndonjëherë disa nga që na kanë zili, harrojnë edhe të na duan. Me gjitha të ne nderojmë dhe një durat rëpitje për ata që nuk na duan. Ne në këto 10 vjet kemi punuar me plot vajza, djem apo edhe edhe më të mëdhenj, sepse unë i quaj të gjithë miq dhe nuk kam mosh në miqësi. Në këto 10 vjetor unë do doja vërtet mirënjohja të tisha mirënjohse të gjitha tyre që kanë punuar për misionin diplomatik Mission Peace and Prosperity, për gjithë miq që të gjendën pranë. Patjetër patjetër t'ia ke dalë të jesh i suksesshëm vetëm për hir të tre faktorëve kryesor, që është miqësia, që dita mbash dhe dita vlerësosh, për hir të profesionalizmit të njerëzve që ke zgjedhur, për shiktu dhe mua i dashur, sepse unë nuk harroj të jem egoist. Por e treta, patjetër, pikërisht aty do dalë. Dhe e treta është sepse ne kemi patur bashkëpunëtor që edhe kur nuk kanë qenë të gjendur për na ardhur pranë, ata na kanë dashur dhe përkrahur dhe kanë thënë fjalën atje ku duhet ta thonë. Unë nuk i përmend me emër sepse këto të gjithë janë pjesë e imi sot, janë pjesë e jona dhe unë si thjesht si një nga drejtuesit e kësaj zyre jam vërtet mirënjohëse dhe jam shumë e lumtur që ata janë na kanë përqafuar sot në një përqafim kaq të madh dhe ndoshta pak të ngushtë, por kjo është përqafimi i dashurisë njerëzore. Shumë faleminderit, Sofia. Faleminderit. Ndiem vërtet i respektuar që pjesë e këtij misioni janë personalitete si Ibrahim Rugova pas vdekjes dhe para vdekjes, po dhe si Pietra Arnori para vdekjes dhe pas vdekjes. Dy personalitetet rrallë, njëri Gandhi i Ballkanit, tjetri Mandela i Ballkanit, që kanë dhënë kontributet e tyre në këtë mision. Pavarësisht se shpesh herë strukturat e tyre politike edhe i kanë harruar, edhe i kanë rikujtuar kur kanë pas interesa. Po për mua ngjelen dy personalitete për të cilët ne kemi shkruar edhe një libër të veçantë, jo vetëm për atë, po edhe për të tjerë, dhe 10 misionarët e parë të paqes i kemi përmbledhur në një libër. Ky është varianti anglisht, po kemi edhe variantin shqip, që sot ndodhen në bibliotekat e Kombeve të Bashkuara, në Shtetet e Bashkuara e tjera etj. Dhe kanë qenë personalitete që na kanë bërë nder me punën e tyre, jo vetëm ne, por kombit shqiptar etj. Po personalitete si Anton Çeta, Adem Jashari, e plot personalitete të tjerë kushës arti, duke filluar me Bilal Xhaferri, me të madhin Ibrahim Kodra, me personalitete të tjerë që janë të gjallë si falni Ernest Simoni Troshani, kardinali, që është një nga figurat sot jo vetëm shqiptare, por botërore, një kardinal nga më të persekutuarit. Do thosha, është pjesë e zyrës sonë e nderuar edhe me medalje, edhe me titull doktor honoris causa për shenjtëri etj. Etj. Po kemi personalitete që kërkon ndjes juve Babamondi se i doli një problem papritur dhe nuk erdhi, Edmond Brahimaj, i cili është nderuar nga strukturat tona amerikane në disa forma, edhe nga presidenti Barack Obama, po kemi edhe personalitete tjerë, si kryepeshkopin aktual të Tiranës, George Frendo, që kemi pjesë të zyrave, që na përshëndet në distancë. Aktualisht, vetëm këtë javën e fundit, duke parë punën që bëjmë ne, na kanë shkruar me dhjetra, si nga Nigeria, fjale vjen, nga vëndet ndryshme të Indisë,
nga Amerika Latine e tjerë e tjerë që duan të bëjmë pjesë emisionit, por ne kemi ato rrugët tona të përzgjedhjeve që bëjmë dal nga dalë e tjerë e tjerë. Sot, ne si mision jemi të akredituar në Shtetet e Bashkuara dhe pagojmë taksë, siç pagojmë në Shqipëri, jemi të akredituar në Kombet e Bashkuara, në NATO e në strukturat të tjera, paralele, por e veçanta është, sot, trendit, dy ka trendet në botë që nxiten nga Kombet e Bashkuara. Trendi kulturës, e librit në veçanti, që po e humbet fuqin nga magjia e internetit, por që do të rikthehet, dhe vullnetarizmi, që edhe këtë trend, sot të paktën vendin në Shqipëria e ka humbur për momentin. U treguam sa do pak solidar me rasin e tërmeteve, por si të qoftë, trendi vullnetarizmit është në ngritje sipër, por është me hapa shumë të ngadalë për mua. Dhe në këtë vit në si mision kemi ndërmend të ndjekim këto dy trende. Dhe filluam me këtë zyrë të re, me Bibliotekën e Paqes. Kemi grumbulluar me ndihmën tuaj dhe të shumë miqve të tjerë mbi 5000 botime që janë të fushave të ndryshme, duke filluar nga arti, kultura, letërsia, po të mjekësisë, të shkencës e tjera tjera, të gjitha fushat. Të gjithë miqtë pothuajse që janë këtu kanë dhënë kontributet e tyre për Bibliotekën e Paqes dhe ne krenohemi sot me këtë bibliotekë. Dhe ishte edhe një rast, jo vetëm për të përmendur 10 vjetët e aktivitetit misioni, por e veçanta e kësaj dite për ne ishte përurimi i Bibliotekës së Paqes, me kontributet tuaja. Por e veçanta është, sot trendit, dy ka trendet në botë, që nxiten nga Kombet e Bashkuara, trendi kulturës, e librit në veçanti, që po e humbet fuqin nga magjia e internetit, por që do të rikthehet, dhe vullnetarizmi, që edhe këtë trend, sot të paktën vendin Shqipëria e ka humbur për momentin. U treguam sa do pak solidar me rasin e tërmeteve, por si të qoftë, trendi vullnetarizmit është në ngritje sipër, por është me hapa shumë të ngadalë për mua. Dhe në këtë vit në si mision kemi ndërmend të ndjekim këto dy trende. Dhe filluam me këtë zyrë të re, me Bibliotekën e Paqes. Kemi grumbulluar me ndihmën tuaj dhe të shumë miqve të tjerë mbi 5000 botime që janë të fushave të ndryshme, duke filluar nga arti, kultura, letërsia, po të mjekësisë, të shkencës e tjera tjera, të gjitha fushat. Të gjithë miqtë pothuajse që janë këtu kanë dhënë kontributet e tyre për Bibliotekën e Paqes dhe ne krenohemi sot me këtë bibliotekë. Dhe ishte edhe një rast, jo vetëm për të përmendur 10 vjetët e aktivitetit misionit, por e veçanta e kësaj dite për ne ishte përurimi i Bibliotekës së Paqes, me kontributet tuaja. Atëherë, themi, kemi vendosur një shiri këtu, me stemat, simbolikisht, më falë për para se sa ta presim atë. Unë në mend do të dëshiroja të isha në mendimin e gjithë kujt prej nesh që u përmëndën shumë emra këtu, nuk duhet të harojmë një person shumë të veçant, i cili është shumë i dashur, i cili është i kudo ndodhur me këtë mision, i nderuari, miku jon, i hershëm, Zoti Shefki. Do të kurioz sa dia se kush ishte. Sa ishte zoti i shtëpisë? Dhe faleminderit. Atë që si më bëri përshtypje nga fjala e tij, është se personalisht kur kam pasur një takim dikur me një shkrimtar të realizmit socialist që kishte vlerat e tij dhe antivlerat më mbrapa pasaj që u vlerëson më mbrapa. Kishte bërë një libër dhe kishte vën personazhet real, me emra real. Dhe aty i kam bërë pyetjen dhe i thash, zakonisht nuk shkruan shkrimtari me emrat real, pasi sot mund tjetë një i dalluar i Partisë Punës, nesër mund tani deklasuar. Si guxove që e bërë? A i tha, unë jam i sigur për personazhet që kam gjetur se ata nuk do të më zgjënjejnë kur. E mora sot si shembull
sepse më bën përshtypje që gjithë këto vite që jemi me misionin diplomatik të paqe dhe prosperitet, gjithmonë shohim pranë vetes njerëzit nga më të nderuarit e shoqërisë shqiptare, të cilët me të vërtet të bëjnë që nuk zhgënjesh kur që gjendesh në këtë ambient të tillë. Dhe merita kryesore këtu është e generalit, e udhëheqësit, që e kemi këtu midis nesh, dhe që do të jetë për shumë vite akoma udhëheqës. Ndoshta kam dhe një propozim të fundit. Në 10 vjetorin e këti misioni, ka ardhur koha që me një histori reale, vitale, të dukshme, të prekshme në Shqipëri, në Ballkan dhe kudo, me figurat të tilla si Madhu Krishan dhe të tjerë, dhe si të sot nuk janë këtu, por janë pjesë e misionit, ka ardhur koha që të bëjmë një takim me ambasadën amerikane. Dhe në këtë takim të ambasadës amerikane, juve me 2-3 persona të tjerë nga më të nderuarit e këtij misioni, do t'i kërkohet që të bëjmë një konferencë për paqen me duke pasur si busull Eisenhower, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe për të parë domethënë të kemi ambasadorin amerikan që ka ardhur të jetë pjesë e këtij misioni, sepse ky mision nuk e ka trupruar deri sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është propozimi që mendoj unë të hedhim në botë. Misioni ynë ka mbështetjen totale nga gjitha strukturat e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Ne edhe ambasadorin e fundit, Donald Lu, e kemi nderuar me titull misionar paqe. Kemi nderuar Hillary Clinton, Bill Clintonin, kemi nderuar edhe figurën e Holbrooku dhe plot figura tjera që kanë dhënë kontributet të tyre në Shqipëri, Ballkan dhe në Europë. Kemi zgjedhur vetëm ata që kanë dhënë kontribute në Europë dhe në Shqipëri, me idenë që sepse rrethi i politikanëve, diplomatëve amerikanë që kanë dhënë kontribute në botë për paqe në Shqipëri, por ne kemi zgjedhur vetëm këtë rreth. Dhe mendoj që nuk është aspak vështirë që edhe ambasadoria e re të jetë pjesë e misionit tonë, sepse misioni ynë ka, si thuash, trupin shqiptar, po zemrën e ka amerikane, shpirtin e ka amerikane. Me qënë se unë vi nga hotel Tirana ta shi, për momenti që sa po promovu një libër edhe shka ka shbo kjo që kam në duar unë, edhe unë i thash atyre që këj libër do vendoset, edhe pse ka vendosur general i nderuar dhe të prenga për para se erda unë, është vendosur këtë bibliotek, por aty bëhet fjalë për herojnë e poplit Bardhok Biba, që kishte sot 100 vjetorin e lindjes, dhe bo promovimi këti libri. E unë e gjej me vend që një vëthjesht i mirë dita si jam, por me qënë se këtu është në tërsi, jo vetëm Kosova, jo vetëm të gjitha të rojë qytete shqiptare, edhe të Qamëria, pra këtu sot është Shqiptaria, është këtu brënda, kresh Shqiptaria, dhe do thoja që vajza e herojt të boplit, Bardhok Bibës, Marie Biba, ka qenë dikur një ish varëse e të nderuarës Makbule, dhe unë i tregova që mendoj që do të gjeja atje, e thashtë pak të njën një dy persona që të tjetë dhe nëjë deputet që është aktual, sot aty, unë sigurisht po në mënyrë kësho dhe dëshiroja që edhe pse generalit a ka dorëzuar këtë libër për qënë pjesë e bibliotekës misionit paqes, do të dëshiroja që të pak të keme edhe si i thonë për Belulin një fotografi me ty duke të dorëzuar këtë libër. Edhe pse këtë libër do të kalosh pasaj generalit, a i ka kemë pa libër. Një e mirë pritur. Pa me knajsi, mërë një libër, mi ajep edhe të nderuar Makbule. Që që më lejoni të të fërë një sa. Dhe që kemi e i deputet këtu edhe deputeti, sigurisht i takon, ish deputetja, ja dërzon deputetit. Atere, para se t'japim tjetër t'i kujt, duat përmendë edhe një personalitet që ka kontributet nga më të dhëdha për fëmijët me probleme, Adriatik Gega, zëvëndës presidenti për gjithë shumë i shoqatës. Kur është Adriatiku, hajde këtu. Ka një organizatë model që drejtonë në Lushnjë dhe ka dhënë vetëm gjatë periudhës fundit 3 mujore, ndihma për çdo
njeri me probleme në lush, sidomos për fëmijët me mëmi sqaroje vet ty fjalë. Ka qëllim ta delegova kartën. Po bëre shumë mirë që delegove se më humbe në për atë. Dhe afrova ty. Edhe më ke përshëndetur, por unë që ta dinë të gjithë, janë zënës presidenti i Shoqatës Kombëtare në mbështetje të grupeve vulnerabël, të të cilër në gjithë Shqipërim kanë dhuruar 8600 karrige me rrota falas. Bravo. Dhe përsëri kjo është me vullnetin e gjithë popullit shqiptar brenda dhe jashtë vendit, që unë kam qenë në 7 shtete evropiane. Dhe jo pa qëllimja da Shefkiu që dhe ta dinte që këtu ka dhe një person që i shërben invalidve, se mirë parlamenti s'po e kujtojnë dhe deputetët, për paktën të kujtojnë në njërësit. Njërëzve nevoj. Se dhe unë e falenderoj, dhe jo pa qëllim. U shtua më shumë gjografia me personalitetet si Andres Kega. Ky zë i persona me aftësi të kufizuar të ngrihet jo vetëm këtu që ka besoj intelektual, personalitete, si që tha vetë zoti Shefki, por të ndihet dhe në qikë më gjërë nga shoqëria jone përbashkët, duke e transportuar dhe të tjerve. Unë falenderoj dhe zoti Shefki, falenderit, po e pash duke mbaruar këto dhe unë ta delegova kartën që ti ishe sa më i formuar, për të vlerësuar. Dhe unë falenderoj. Një dua trokiti për Andrej Kega. Falenderoj. Astrid me mia, dhe dhe qik gjeloz për geografinë e personalitetet që kam u fuaj drejtër. Unë ju i ndëruar president, i ndëruar deputet, ish ambasador, ish ministra, përfaqësues trupit diplomatik shqiptar dhe përfaqësues medjes të opinionit publik, njerëz dhe personalitetet me kontribut, të njohur në gjitha fushat që përfaqësoni, mund jemi gëzuar i kënaqur që jam mes jush. Faktikisht unë prej vitesh drejtoj imazhin shqiptar, në gjitha trajtat shqiptare, që nga Përsheva deri në Bujanos, Medveç, Kumanovu, Qin, deri në Artën Përvec. Ne kemi parë aktivitete të jashtëzakonshme dhe një nga misionet kryesore të atyre njerëzve që besojnë në Zot është promovimi. Misioni më shenjt, paqa dhe promovimi. Prandaj, unë e ndjeva shumë knajsi, pjesmarrjen dhe takimet që herë pasershme, qysh se profesor Shefki ka qenë në parlament dhe dhe mësot, kom qenë 8 vjetë gazetar radio televizion para se të merresha me onen akademike dhe mësim dhenjen. Unë jam mësim të tu shkur në Universitet Shtetëror, kom dhonë mësim edhe në Prishtinë. Faktikisht, promovimi i vlerave është një nga kontributet kryesore që ka nevoj kombi shqiptar. Qose një xheloz është problematik me xhelozinë intelektuale, në familje, familja se smirë. Qose është në fshat, se smirë fshatin. Qose është qytet, se smirë qytetit. Qose është parlament, se smirë parlamentin. Qose është në shtet, nuk e smirë shtetit. Xhelozia intelektuale ka shkatruar shpeshherë kombe të mdhaja, ma ne që jemi një kombi vogël në Ballkan komplet 10 milion jemi. Por ne në Ballkan jemi një kombë që bashkjetojmë bashkjetesën etnike trako i lire. Pra është vle, po është trak, është vla joni, vlau. Ne kemi një bashkjetes me Balkanet e Egyptianet, ne kemi një bashkjetes me Romet, ne kemi një bashkjetes 4 etnive feve, Bektashi, Muslimon, Ortodox, jemi të gjithë në një qender të mesdhevt që kemë dhënë pace dhe mënyrë absolute kombi shqiptare si hes ka qenë ekspansionist pas lufte, nuk ka mbajt një njëri pas lufte peng, është i vetmi kom që ka qenë ekspansionist i paqes. Këte kom, këte tradit, këto vlera po i promovon njërë zakonisht këj mision historik. Unë të them të drejtën kur e kam parë dhe në zyrat e tjera dhe sot këtu, është një mërkulli që të shikesh 5.000 artikuj të fushave të ndryshme për personalitetet më dhëmë dha, pra është një akademi shkencore pa para. Pra në qovë se institucione shqiptare, historikisht, marrin para, universitetet, shkollat e mesme, shkollat e larta, nuk kanë bërë asnjë kaqbotime. Pra gjithçka është produkti. Ky mision bashkë me profesorin kanë bërë një produkt. Kanë bërë përmendore, kanë bërë libra, kanë bërë revista dhe për këtë unë jam shumë mirënjohës, urime, suksese, mbarësi. Imazhi shqiptar është mbështetjet këtij misioni sepse ne na bashkojnë kombi shqiptar imazhi im, vlerat e kombit për të shpërndarë një paqe në Ballkan dhe për tek kufive të Ballkanit. Për një Evropë në paqe, drejt paqes universale. Ju mi përshëndes gjithve dhe o kënaqësi që më mesjesh.
Je i nderuar profesor Astriti, ke folur fjalë më të prekullueshme. Mos më harroj për keq vetëm pak të provokova me fjalën xheloz. Është thjesht ambicie për tecur përpara. Ambicie progresive. Progresive. Pikrisht. Por misioni jot ka 10 vjet jetesë, unë të uroj shëndet dhe mbarësim misionit tuaj. Urime. Faleminderit. Secili nga ne ka diçka për të ndarë në heshtje apo me ligjërim, të papërgatitur si gjithmonë zoti Shefki në krye si guvernator të këtij misioni jashtëzakonisht të rëndësishëm. Unë do thosha që impresioni më i madh i cili do që është në këtë ambient që sot bashkarisht po promovojmë, por dhe i atyre të cilët nuk kanë patur mundësi dhe rrethi është mjaft i gjerë, përbën një gjë mjaft interesante që ka prezant në mënyrë të rastësishme por të domosdoshme të gjithë elementët nga të gjitha trevat shqiptarë që janë nga Dheuam dhe të gjithë periferin tjetër që rasti rallë që vendionë kufizohet në kufi ekzistus ose jo me shqiptarë. Por mbi të gjitha unë do të doja dhe të theksoja punën e mrekullueshme tuaj si guvernator dhe të ekipit të mrekullueshëm që ju keni të përditshëm, por edhe të tjerë që u mbështesin gjatë aktiviteteve brenda në Tiranë e jashtë Tirane, vlerat e pasave të shushme që ju keni ditur të mblidhni rreth vetes, dhe unë do të kthehe kokën dhe sytë tek brezi i ri në veçanti. Dhe kjo është një vlerë e shtuar e këtij misioni që ka grumbulluar të gjithë elementët më të domosdoshëm të shqiptarisë për të cilën do të ishte dhe do të vazhdoj me sukses si që keni bërë në këto 10 vite, promovimin e vlerave të kombit shqiptar, kryesisht jashtë Adheut, për të vënë në vend atë çfarë Shqipëria në të vërtet ka qenë, është dhe do të mbetë. Vlerat dhe figurat e grumbulluar dhe të afruara me inisiativ e pa asnjë shpërblim, dhe shpërblimi më i madh është ai përkushtimi i tyre dhe motivacioni që ju e përmendët në formën e xhelozisë, pavarësisht se kjo është një sinonim. Dhe sot gjëja më me vlerë që do doja si rastësisht, por një rastësi e mrekullueshme ka ndodhur kur ne bashkë me Zotin Duhe sapo dolëm nga një promovim i një libri për një figurë emblematike jo vetëm për Mirëditën, por për gjithë shqiptarinë, dhe ju siguroj që lufta për çlirim e pavarësi që Kosova sot e gëzon, të gjithë luftëtarët duke filluar nga komandantët e derë të ushtarët, kanë shkuar në betejë duke mos e ditur se do të mbijetojnë apo do të kthehen, me një frymë dhe me një motivacion të brendshëm atë të heroit të popullit dhe të idealit të bardhogëbimës. Është një vlerë e shtuar jo vetëm për Mirëditën, pasi ai ato i ka shfaqur atëhere, kur ka qenë jo më shumë se 29 vjeç, kur ka dhënë jetën në krye të detyrës. Dhe atëhere, vlerat e tij dhe të vizionit që ka patur, vinë originale në ditët e sotme për shqiptarët dhe shqiptarinë kudo në botë. Pra, edhe ai ka qenë, është dhe do të ngelet, një nga të rallët që mund të numërohen me gishtat e dorës, promovosit e paqes që ju i nderuar Shefki si guvernator, me gjithë ekipin tuaj të konsoliduar, por dhe ne që jemi si orbita që sillemi rreth rrotull, keni ditur me një zgjuarsi, me një profesionalizëm, por do thosha edhe me një diplomaci të veçantë, të mlidhni rreth vetes dhe të promovoni ato figura që vërtet i bëjnë nder shqiptarisë kudo nëpër botë. Unë do doja të përfitoja nga ky rast, të falenderoja jo në emër Shefkit, por në emrin tim personal të gjithë ata kontribus që në veçanti e kanë mbështetur misionin, dhe do të bëja edhe një thirrje për të zgjeruar sa më shumë rrethin e bashkëpunëtorëve dhe të kontribuesve për vlerat e pazëvendësueshme që shqiptarët kanë dhe duhet i pasqyrojnë për të merituar vendin që na takon, po kaq sa vetë Evropa e vjetër është ne jemi, edhe s'duhet të hymë në histori tash se sa herë ka kaluar emri dhe çfarë kontributi ne kemi dhënë. Së fundmi, me lejoni t'ju uroj Zotit Shefki me rastin e 10 vjetorit të këtij misionit, por mbi gjitha të hapjes së kësaj biblioteke të gjallë, ku fatkeqësisht do thosha njerëzit para syve
të ndryshme i janë larguar libri, dhe të rikthehemi edhe një herë tek libri, tek dija për të cilën duhet ta mbyllë me këtë ligjërat. Bardhok Biba dhe Mendres Nuaj Gjokën atëherë kur s'kishte bukë dhe varfëri ishte skajshmëri, ata i kanë kërkuar dhe kanë ndërtuar brenda Mirditës, brenda Shqipërisë dhe në viset e Kosovës shkolla për dije. Dhe kjo është etja që ne duhet kemi për dije, që cilën ju i dashur Shefki, bashkë me ekipin tuaj keni luftuar për ta përhapur dhe do të vazhdoni e do të jeni të motivuar në lartësinë e detyrës së kërkuar për të promovuar vlerat e shqiptarëve kudo nëpër botë. Faleminderit për kontributin që keni dhënë, do vazhdoni të jepni dhe ne do të jemi pranë jush me gjithë mundësitë që kemi, por duke zgjeruar dhe rrethin e njohjes dhe të gjithë kontributorëve. Faleminderit. Faleminderit general, faleminderit shumë. Një gjë shumë të vogël. Zenebe Luka. Unë ja kam promovuar zotit Shefkin, ne jemi një pjesë e rëndësishme e armatës madhe të intelektualëve që punojnë me shpirt, vullnetarisht, për interes të kombit, unë drejtoj dhe fundacionin Ermin Vlora, në interes të promovimin e vlerave të grave, dhe i kam kërkuar, zoti Shefki, nuk e di që me ndinë keni ju, që jo thjesht, sigurisht kontributet tona që së ndalen, po e një të bëjnë një konferencë, mbar kombëtare, me misionar dhe ambasador të paqes, të Kosovës, Shqipërisë, Malitzi, pak në të tregave shqiptare, i dashon mik, pse jo, edhe të treqin vëmendjen politikës shqiptare, këtu e në Kosovë gjithandej, që unë jam dhe gazetare dhe jam e bindu për këtë, sikur është lënë më njan interesi për qytetarin e thjesht, për popullin që i ka votuar dhe më shumë dominojnë interesat vetjake. Unë mendoj duhet i të reqim vëmëndin, pse jo, të më lidhemi ti, ne punojmë vullnetarisht. A i merë pagën dhe nuk kryon, unë vi nga Vlora, nuk kryon hapsirën dhe mjedisin e durë për t'i qënë pranë qytetarit. Pse duhet heshtin? Jo. Ky ka qënë mendimi im para një viti, unë ja o them edhe këtu, duke i uruar edhe 10 vjetore, një njeri i mërkullushëm, ja modeli njeri jut që punon me shpirt, për paqen, për të përcjellë, jo thjesht mesazhe paqe, edhe modelin e njeriu të paqes. Sa për xhelozi, zakonisht xheloz bëhen njerëzit e paaft, njerëzit që nuk arrin atë që xhelozojnë dhe kjo s'duhet na shqetësoj fare. Unë e mendoj dhe e dëshiroj të bëhet kjo konferencë. Tani nuk e di. Nga komunitetet minoritare të Shqipërisë. Si që është dhe komuniteti i vlehve të Shqipëris, pjesë dhe udhëheqësit të cilës unë jam, dhe që me shumë shpirt, me shumë dashuri, dhurova sot 20 librat bibliotekës time në gjuhën Armën e Vlahe, si një gjuhë e një populli misterios balkanik, 5.000 vjeçar. Në bashkjetes absolute me shqiptarët, me helenët dhe me gjithë tjerë që kanë ardhë më mbrapa në Balkan. Mendoj se ky mision, si që është përpache dhe që mbledh, ashtu si kundër përmëndet ju i dashur Shefki, të gjitha përkatësit fetare, të gjitha mendimet, ndjenjat, një energjit të përbashkët, ashtu të vazhdojt të mbledhi edhe komunitetet e Shqipërisë, të cilat nuk janë gjithë tjetër, përvese Shqiptarë, që flasin Shqip, por flasin dhe një gjuhë tjetër, e cila nuk duhet humbasë. Dhe kjo është një gjë e mrekullueshme, ne do ta njoftojmë edhe në faqen tonë zyrtare, që u hap për herë të parë një bibliotek, mund ta quajmë publike shqiptare për vetë bibliotekës kombëtare, e cila më në fund ka të gjitha gjuhët që fliten në Shqipëri, i ka të skeduar. Edhe kjo është një merit e shtuar e misionit diplomatik. Faleminderit. Inderuar. Inderuar Pristo, ishte me vëmendje hyrja juaj. Veç po të them që ne do t'i kushtojmë vëmendje gjithë komuniteteve dhe minoriteteve, do t'u japim, dhe unë po të them vetëm një fakt. Unë kam lindur, me gjithse jam nga zona e Çamrisë, kam lindur në Kolonjë, në Gramoz, në malin e Gramozit, ku baba im ishte mësues i vllehëve, dhe kam pirë qumësht nga një nën vllahe, që i dua shumë vllehët. Ju përshëndes nga zemra të gjithve dhe ndihemi gëzuar që jam sot këtu,
jemi të gjithë bashkë këtu, pikërisht në krye vlerën në misioni diplomatik botëror i paqes, me në krye guvernatorin e madh, drejtorin, kontribusin e jashtëzakonshëm, themelusin e këtij organizmi që po merr vlera dhe autoritet ndërkombëtar ditë nga ditë an ditë. Gëzuar 10 vjetori. Në 10 vjet veprimtari i këtij misioni është i jashtëzakonshëm. Me zotin Shefki Hysa kemi filluar që kemi qenë miq 1994 pikërisht këtu lart në kati 3 dhe kur botonte me sakrifica revistën Krau i Shqiponjës dhe luftonte të mbronte vlerat e komitetit të Shqam, kemi bërë kërkesë e luftë për të sjellë eshtrat e Konicës e tjera, pavarësisht se nuk u thirrën kur shkuan të marrin, nuk u morën kërkuesit, po shkuan vetë ata. Dhe nuk jemi ndarë asnjëherë në veprimtaria gjithmonë, edhe pse ka qenë një kohë që në qikë shu kur ishte në parlament, ndryshe në qikë se unë kam qenë dhe vazhdoj të jemë jashtë partive, dhe ishim në qikë shu, por u gëzova shumë kur mora vesh për misionin dhe vërdet, të ndërtosh të kryosh një mision të ahesh dhe melet e një misioni kaj të madhë, botëror, në një vend të vogël ku të mbytë politika, varfëria, konflikti, nuk është kaq e lehtë. Nuk ka qenë kaq e lehtë për të, prandaj nga doqit i veja i e thotë si me shaka atë punë e xhelozisë, sepse deri këtu ka arritur me fjalë që kushdo bëhet xheloz, kushdo tjetë do kur lufton tjetë në krye për kushdo. Ky është mision i lënë si amanet nga i madhi, Holbrooku, gjigandi i paqes botërore, që ka dhenë krye vlerat dhe i la ato misione, i la ato krye vlera dhe pikërisht për Shqipërinë, për lidhjet me luftën e për të ardhmen e Kosovës e të gjitha gjërat, mbeti një zyrë, por ajo zyrë mund të coptonte e të zhdukte politika, ashtu se do fuqin ose do ishte një formalitet, ishte gjoksi këti buri, i vuri gjoksin dhe themeloj dhe ngriti në kaj vlerë që sot, sigurisht, kjo është simbolike e ftesë, a i mund të binë të 500, mund të bjerë 1000, por sot, rrëth këti misioni, janë të lidhur, krye organizmat shoqërore shqiptare, janë të lidhur krye vlerat, krye njerëzit, intelektualit, kontribusit më kryesor. Ne dimë që intelektual, nuk është lehtë të thuash, po intelektual, na ne ka shumë më të aftë se ne. Por shikon gjithse kush punët e ti dhe nuk japin kontributin direkt, si që është rasti i ju të gjithve, edhe shumë të tjerë si ju, që bashkërisht japin kontributin, mbajnë gjallë këto organizma dhe luftojnë me heroizëm pa shpërblime. Dhe për çudi, këto misionet pa shpërblime, në njerë janë më të forta, pikërisht se është pastërtia. Pikërisht se nuk qëndron ajo e pista, ajo e zeza që quhet para, se ajo i prish gjithë. Prandaj, gjatë bashkëpunimeve, unë disa herë si mik u i këtyre, edhe debate kemi bërë dhe kemi shkëmbyer mendime të ndryshme, por është një organizëm që unë shpresoj të arrit akoma për herë vlerën dhe emrin në Ballkanin në Evropë, sepse është i vetmi në Ballkan i lënë nga Holbrooku, është i vetmi autoritet që është për gjithë Ballkanin njërë, se s'po diskutojmë që me të drejta dhenë edhe në Evropë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që të gjithë ne të vëmë në i gurë për të ngritur këtë, pra të mos e bëjmë si ajo që thonë, që sa sulet njeri të ngrejnë lavdine, sulemi ta fo, ulim poshtë atë të dalë dikush tjetër, po t'i vëmë supin që të fitojnë gjithë nga kontributi i këtyre vlerë. Për të mësë zgjatur shumë, se s'është momenti se folë shumë të gjithë, edhe unë jam një nga ta ushtarët e kësi misioni, e sot drejtoj qendrën e artit dhe kulturës shqiptare, jo të Shqipërisë, po shqiptare, ku do që janë botë, sigurisht në basë disa organizmave, kam qenë themelusi dhe drejtori i përgjithshëm për 15 vjet i Unionit Artistik, kombi shqiptar, kam qenë presidenti i sindikatave shqiptar artistëve, i kam kryer misionin, i kam lënë,
sepse nuk mund të punoj, bile kam punuar shumë me atë union, se nuk mund të punoj më shumë se 10-12 nga mandatet i lem. Si që do të pregatit, tani pregatit, këse kushtë do më zëvëtsoj, ti lem edhe këto, t'ja lem brezitri. Por, aman... Rotacion. Por, rotacion, s'ka është rotacion. Lizje, litash. Përndaj, në këta kënajci që më se zjatin, ju urojmë edhe njerë suksese. Të gjithë, dhe kur them suksese, gjithë bashkë. Gjithë, gjithë, gjithë bashkë. Gjithë bashkë. Ke folu si Lenin. Edhe unë duat të them dy fjalë. Pa tjetër. Sepse është një ditë veçantë për ne krijuesit veçanërisht, që të ngrem bibliotekën e paqes. Unë kam vite që merrem me misionin e paqes, dhe në këtë 10 vjetor është gjëja më e bukur që është krijuar nga misioni diplomatik për paqe, që të krijojë bibliotekën e paqes. Gjithkush nga ne ka dhënë mendjen tonë, shpirtin tonë, dhe unë dua të them Shefki dhe misioni paqes, merrni një pikë nga gjaku jonë dhe të mbushim kandilin për të ndezur dritën e paqes kudo në botë. Le të shërbej çdo shkronjë jona si një pikë gjaku në këtë drejtim. Ju uroj sukses. E nderuara Kozeta Zavalani, personalitet i rrallë. Ndonjë tjetër? Po them dhe unë dy fjalë me që jemi këshu, jemi vendosur si në fakt është një eveniment në kuadër të 10 vjetorit të aktivitetit shumë të nderuar të misionit tonë, për cilin gjithë ne këtu jemi të privilegjuar që jemi pjesë e këtij misioni, inaugurohet edhe biblioteka me përmasa të tilla, të cilat është vështirë t'i arrijnë edhe biblioteka të qendrave kulturore dhe arsimore, siç janë edhe universitetet, edhe këto bibliotekat publike të lagjeve o kudo që funksionojnë si biblioteka. Unë do të thoja një veçanti të veprimtarisë misionit diplomatik për paqen. Ne, si shqiptar, e kemi në gen paqen. Nuk kemi sulmuar kërkënd. Në kanë sulmuar, në kanë pushtuar. Në Balkan, jemi të, i vetmi popull që nuk kemi bërë një hap te kufive natural të Shqipërisë, të kombit tonë. Fatkeqësisht, në ditët e sotme, kemi përplasje të cilat nuk justifikohen dhe të cilat nuk i shërbejnë paqes, qoftë në fushën politike, qoftë edhe në fushat të tjera. Edhe aspekti i gjelozis që u përmënd shumë këtu, me gjithë unë do thoja pak gjelozi i jep shtys zhvillimit, nuk e ndalë zhvillimin, pak gjelozi e bazuar si gjelozi në aftësit e organizmit, në aftësit e organizatave, ose në aftësit individuale. Gjelozi me dashurimi? Pa tjetër, gjelozi për paqe. Dhe kontributi i misionit diplomatik të paqes në këtë 10 vjeçar është i tillë që të nxis, të gjallëroj, të forcoj këtë gen që kanë shqiptarët në organizmin e tyre si komp. Ekspansionist të paqes. Ekspansionist të paqes. Këtë doja të thoja për të vlerësuar aktivitetin e misionit diplomatik të paqes. U thanë të gjitha gjërat, u thanë shumë bukur, unë edhe nga profesion jam që i them i kam fjalët e pakta. Faleminderit. Edhe Kosova mund të thotë... Generali Kosova i Dardanis antike, Dardani antikes. Mirën ju, një gjova gjithë të mirës e ordën këtë shpi të madhe. Kjo është një shpi, unë e them një formë. Është një jenë me mjaltë. Edhe në tenën me mjaltë duhet të shkojnë njerës të e mirë dhe të mblidhen mas mjaltit. Mjaltin e morën atë mënyrën që sjellë shnet të mira.
nuk ban një të ligë, një smundje. Mjolti është mjolti. Edhe ne edhe për diabetikët bën mirë. Për gjithë. Edhe ne që të mlidhemi rreth mjaltit kësaj zyre e cila është mjalt. U cekën shumë fjalë, mua njën ka marrë në shpirt, jemi kombi vogël. Qysh mund të e thojmi këtë fjalë, jemi kombi vogël, 10 milion jemi vetëm këtu, vlazën që jemi të qamë me mure me zveti. 22 milion jemi veç Anadolë. Më lidhe këtë numër, nuk jemi ashtë vogjër. Juroj shnetë gjithë, urim e 10 vjetë që është hapë kjo shpi e madhe, edhe të kesh njërës të mirë, edhe me vlerë afër vetit. E lajmë egoizmin, e lajmë anë rroka gjoksin, edhe të punojmë për gjakun tonë, kombin tonë, shtetin tonë, sepse nuk jemi mirë. Nuk jemi mirë. Nuk jemi mirë si kom, teri sa rinia jo në i ki kretë jashtë, ne jemi metëm të më shumë. Qaj thu vetër, si i ri, nuk i ri mo. Ashtë. Ti këthemi zhvillimin, mirëqenjen, harmonin, mes vete, edhe t'ju bojmë një jetë më të lumtur fëmijëve tonë, edhe fëmijëve gjithë njerëzimit. Këto, misionarja më e re e misionit tonë. Kështarën deri, misionare pache, me letrën e falënderimit nga gjithë partnerët tanë. Urime. Le të presim shiritin e kësaj biblioteke, Zoti na bekoft të gjithë, Zoti e bekoft aktivitetin e misionit ton, ashtu edhe aktivitetin e bibliotekës paqes. O, të farë dëshërë e paska siel. Inderuar. Shumë falemderit. Urime. Isha va. Ate urime, urime. Shumë urime. Parti mision, shumurime parti. Bacet, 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 bac